Përshëndetje, mirëserdhet, ne it's my love in a part e kësa jave. Jemi duke ju afru fundit të sezonës edhe pak javë kanë bërë deri në fund të kësaj sezone, ka qenë maraton, ka pas njëftime, ka pas dashni, urrejtje, qëshni, familje, debate e gjithçka të tjera. Fatmirësisht, gjatë kësaj sezone i kemi nxerë dy çifte, një i cili veç dhe tash ka dështu, ndërsa i dyti ende po mohet. Sonte i kemi ftu këtu edhe si mësafirët marrin pjesë në emision edhe të na kallëzojnë se si po vazhdon lidhja tyre jashtë kamerave televizive mas gjitha ti vaj edhe lot që i kemi pas kur kanë dalë nga emisioni. Me ne sonte do tjetë Eltoni dhe Elhamja. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, Val. Mirë si erdhët. Antigon, dashë dhe mirëmbrëma gjithë. Vjen mirë që jam prapë këtu. Okej, sonte do t'ju bojmë shumë pytje, po edhe do t'jeni pjesë këtu, me pa edhe me i donë edhe mendimet e juja se çka keni pa jashtë kamerave tek ne edhe si po e shini, si po e analizoni krejt ta çka është të ndodhë. Sonte me ne dy analistat e kemi bo bashkë. Përshëndetje, Dash, Antigon. Përshëndetje. Mirë se erdhat. Djem, sonte mirë. Kjo pamje kështu shumë e bukur, Valon, do me thënë qift, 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 ne jemi tek. Shumë mirë. Shpesh dashi e përdorë, thotë, këta dy qiftat, për një qift. Dhe tash i kemi katër qifta, si bas dashit, të analizat. Son të mërgimi mungon, me një SMS thjesht më ka thonë që jem smut valahi edhe nuk muj mardhë. Nuk e dija është ajo arsyeja. Edhe ina... e cila në lutë të abonë me qenë vesh në emisionin e të nesërme, sepse është duku për kujdes për dikën në spital, ta e në të peje, se ka dikën familjarë që mund këtu në Prishtinë, po kujdesen me orarë, edhe orarë e saj ashtu, tash po lojëm njëtë. Sonë të është këthy kryja. Valon, mos është valë të mërgimi, së mërga vajtina të mërgimi. Edhe është të rujtë mërgimin, apo të se besaj. Sepse mërgimi mu më të moshtru në shkup që fësua në spital, ndërsa ina tha që përkujdeset për dikon në pej. Sonte është këthy kryja, është histori e gjatë me kalëzu pëse u këthy kryja dhe që shu këthy kryja, pëse ka i kryja, po sigurisht gjatë emisionit do ta diskutojme dhe do të mujme e marrë ato se qka është të ndodhë, me që është një kasafytje e madhe në mes Ronis edhe Kris, që në qëfë se ja ulëshojmë krytë të dyjave, të konflikt që do të plasë një skandal i madhë. Shtu që mu së fëmdo këtë ajgore, e gjithë kjo përshka këtë sekreteve që ja di njën atjetërës, përshka këtë gropave që ja boj njën atjetërës, përshka këtë muhabeteve që ja di njën atjetërës, edhe e gjithë ka ndodhë përshka këtë mërgimit, apo edhe dishka ma tepër nuk e di. Kërë kja të ftyrën. E të thonë, se edhe unë e di dishka, gretë, a di najsan? Se këtë më qyë që ashtu? Folim, folim. Folim, folim. Lasim lemëroni grupën e gacën. Shumica komenteve të njerëzve që vijin njën të ndryshme, mas shumë të vijin për ty, thoi në analista shka, që ka i të bonë këtë emision? Vesh të jemi arë fjallën. Kërkoj falje publikut. Se ishala sezonin tjetë bëjmë dhe unë një analist. Analist? Po. Pra analista kemi bëjmë, në nëmëshë me bëjt qifte. E gjohë. Qërë, ta keni pasyush, it's my love, nëse vini me zemër të mirë, vini një njëri, bëjt dë njërës. Vini vetëm, bëjt qiftë. A nëse vini me bëjt famë, për ju kalarantoj, edhe për ju kalëzaj. Vini një njëri, dil një gjysë. Ma vede, ato ta keni të kjartë. Shtu që zgëdhë një, a dëni me u shumëzu, apo me u pjestu në këtë emision? Zoti e ka ndorë. Ka zoti edhe punë matë menshme se sa me të pas ndorë ty. Ka edhe shumë senet e tjera. Smirët me njërës si na, tjeshtë, kështu. E kemi pas një takim në mes të Samedit dhe të Tines, ta kemë shëshërë familjarë, bënit falja këti, bënit falja ti.
Masi s'pëkon shka më zgjedh, masi po ju dështojnë pëlqimet sa me dje ka s'paku në herë në fundit të tha një kështu, një e shpreju një pëlqim me lët ndaj Runës, e cila si janë nivi për këtë punë, si dhe Tina cila pat një super pëlqim për Nikon, edhe pëse se pranon pak matë menin e vetë madhe që dhe me kështë se kumë pasë, bashkë ata merë menin e ty që kumë pasën, valën. Të dështuar në pëlqimet të tyre, umë ledhen kishe me kajtë për njën i tjetrin, kur se ka po takimin e ka po, kur se ka po muni me po në këtë linkun që do të shkon për 23 sekunda, 40 frema, gjatë kemi thonë një minut, po kënë 30 sekunda në fakt. Për disa sekunda dhe ta shojmë linkun edhe do të themi për ta analizu edhe për shumë sende që sonde do t'i flasim. Po, të paktën e mund ka që ditën e thash në emision, du me full për tonë se thash që soherë, që qysh mund më koni njëri kështu, që tjetrin e meni tavolin hanë bokë me ta. Aj, sa njëri hanë bokës, hanë bokë. Tash veç që sosht krija në emision. Tash që dhirën edhe nuk ta vlerësën në samet njerëzjena. Nuk di, ju qikat, nesit, dë qikat, të thoi, du të me nadesh një vedjeme, s'pe naduni, s'pe naduni, s'pe naduni. Me desh një qik të ashtat, bano njeri, bano kështu, kështu, shka stat. I falenderojmë salonin Agonita Hair, Studio Verona, në Fush Kosovë, të cilat gjithmonë për kujdesen, për vajzat, si dhe për grimin e djemve, bëjnë fëjzurat, make-upin, edhe çdo gjë që na duhet për të zbukuru për këtë emision. Janë vajzat e cilat punojnë shumë, motra, specialitete kanë hair extension apo zgjatjen e flokëve. Hyni në faqen e tyre dhe mund të shihni shumë modele, shumë ngjyra, shumë çmime të mira, edhe punë profesionale. Faleminderit shumë, Agonita Hair. Dhe përveshje tona si zakonisht, butiku me i famshëm Kosovë, Moda City, në Mentor Center në Fejzaj, një butik gjigant me gjitha llojet e rrobave për gjitha moshat, mashkuj, femna, gjithmonë kanë diçka në aksion, ashtu që mundi me gjithë pak më lirë, e kanë pjesën speciale ku janë sendet më ekskluzive, vogu e privat, edhe bojnë shitje online, dhe më thonë, ishin një në faqën e tyre, ja u binë me posë dhe të shpia, jo vesh Kosovë, po dhe shtetet për rrëth, dhe bëjnë edhe furnizimin e butikave të cilë dëni me qelë butikë, ju furnizojnë me shumë njësë. Faleminderit shumë, Moda City. Andikon dash, si e patë këtë takim të Samedit edhe të Tines? Si disi lam të mire, si disi si më dukë një farë përshëndetje, kishin nërveti. I pash do gjana që ndoshta të ishi dhanë hapsi një një tjetërit, pak ma shumë kishte qenë ma mirë. Gjatë sezonis, po më në jonë këtë takim, për gjithësi, të dy kënë dëshprumë dheri në një farmase, por Samedi prapë se prapë nuk më ka bindë me atë pëlqimin e vetë që e ka të sinqertë në dajronës. Nuk mu i me thanë që kam pa diçka të veçantë në atë takim. Këta dy personajët të cilët janë këto që sa, nuk mu i me vrej diçka të specifike edhe me thanë që diçka ka ndodhë. Në ta kemë përveç asaj që Samedi e akuzon të Ronin shumë, edhe e ka ka i herë Samedi zakon me gjyku njerë, se ala pa e kuptu mirë historinë. Për Tinën, më vjen keqë që nuk ka rrit me gjithë një partner të denjë për te, por unë e mundu i thonë Tines që mos me qu dorë, sepse jetës nuk i dijet. Gjithë mund të e ke thonë këtë fjallë jetës nuk i dijet, fjalla jote është kja, edhe mas qa dorë për fjallës të në jetës nuk i dijet. As një herë. Pa e më tjetë të ndikonë? Dash? Se di, unë mas e këmë dru, ka rikër, ma shumë më do këtë venë këtë se kur... Më konë një... Karika është e jo, tjave që kemi ndru vendin. GPS-in. Po.
Dash të përqen afër me jashtë. Jo, se di, ta qenësia sonda. Jam t'ja marë bukurin dashit. Ma marë, po mi. Qafse ta merë, aso më duhet dhe që shpejni vetën. Qafse ta qen me GPS Rusia në i raketë sonte, në vantonin e hën. Jo, për e ka alam, jo. Qa me thonë për takimin ajo po, do më thonë takimin që ishte ma shumë sëqarusa dhe ma shumë pat pytje për gjigje. Më ndokë me një farëfurë me Sameti aty s'ku një analist që vendoske për djemë se kush maj mirë dhe kush maj keqë. Po që i bani shumë pytje tina, si takim ma shumë e posh, si në takim përfundimtarë. Po i ndëgju këta dë më do kështë dhe emisioni o përfundu o kry në takimin që e patën. Nuk patë që me thonë dishka në veçan ti për me folë për këta dë, dhe pse e këna ditë fillimisht 60 ketë kur gjë. Sa do pak nuk posh asim pështetje për një një tjetër që mundon pak a shumë në ato pëlqimit e veta që i kanë pos me mbrojt ose me i dhonë edhe një gjost që ka mundësi që vjen edhe dishka tjetër ose do tjetë një pëlqim tjetër. Normalin mas i ke dhe takim ma shumë që shërur. Pa. Nuk di shka qëtoj, me të vërtet nuk e di shka qëtoj ma shumë. Oke. Ato që. Ja, më dokë si ato letrat e bananëve që në gjithë që për parë, më dokë firma fuka që ashtu. Style, style. Si me tiketa. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Si e pat ju takimin qifti lumëtër? Pasit të analizojmë takimin, do flasim edhe për i dy dhe do të kanë mundësi me bo pytje gjithë. Që po? Takimin, që së dashi takim shëqërorë, valon? Më duk një takim lëmë të mire i tinës që nuk e di atë do vazhdoj që ndroj ma apo jo. Sa me edhe është luft me kohën, sepse me ndojnë që nësë nuk del qift ose nësë nuk gjen një femër këtu është i dështum, po nuk ka të boj kjo, sepse më ndarës dhe vetëm, nuk është të thonë, ti përshef që Rona nuk po të këthen për qimin mrapsh, me ndojnë do të e gjithë dorë dhe nga Rona, emisioni maroj dhe pak javë ka, nuk është të thonë që nësë nuk del qift nuk e bo as i gjo. Nuk pash diqka interesant në takim, veç mua betë më shumë. Si mua betë shumë shëqërori ishte i mirë. Se pytje për gjigje, dhe më thonë, sa me edhe do të më shumë informacion dhe të djemë dhe besoj, edhe pak nga vajzat, po nuk pash diqka interesant. Sepse këto dy e kanë deklaru që nuk kanë asë gjohë me zvete. Jusë, nuk mund të themë diqka. El? Sa që e pash valon qëtë shumë takimin, po me sa e pash do më thonë, tina ka pas pëlqimin për Niko nëse ka këtë ky. Edhe zdike ka me zgjathë e mori Sameti, ndolla një qenë halë, të urmendoj se shumë hirë është të thonë tina që s'kom ka me zgjathë, po du me lanë emisionin. Unë e përmendoj se ajo po dërë me lanë emisionin e Sameti, së di, s'kom që a foli. Okej. Para se ta pës tine nga do me lanë emisionin, garantë mas i poshoj në atë formë këta, që të regojt të gjithve. Në sezonën e parë, edhe na marim shkollë, kemë marë gjithmonë shkollë, edhe mësojmë, gjithmonë sena që në ndodhin, në mësojnë që mos me në ndodhë të ardhmen, edhe me pas kujdes. Në sezonën e parë ka funi, pa të njësë, jo këshë për dalë qift, jo për tërhekna, jo shtu jo ashtu. Derin se, derin e misionin e fundit, të kësaj sezonë, dua që të jenë prezent të gjithë ata që kanë luftu dhe e shtash. Ata që tërhiqen para kohë, e mbyllin derin e këti e misioni, e mbyllin derën edhe për sezonat ashme, po edhe për të gjitha projektet të cilat ne do t'i bëjmë në vazhdim. U bën apo su bën qift, këtu hajgare me babën s'ka, se baba ju rahatën, ta dini, ta kini t'kjartë. Këto lojnat e fundit, jespe kom shka me zgje dhe e ka ditë shka kom me zgje, se i ka po këtu, e tjera, ose ato tjera, po i ki unë, po këthejna, po hajtë se mlusin mua petë se pa mu zbohet e këthejna una petë. E kësi senë tjera nuk dhezin. Ta kemi të qartë, vlenë për të gjithë. Aja që është kam pëngonë ma shumë kove të fundit është lezrim lyku i vajzave, që po mbën me besu që edhe nuk e kanë pëlqimin për mërgimin të cilit ja kanë shtidhim të në kresë. Unë që ka po mëndaj. Sepse të gjitha vajzat me bo mas mërgimit, është puna që nëse bojmë gjitha mas njonit edhe ngushtojmë ata, nuk dalim qifte se s'kemi interesim e dalë qifte. Kjo dhe mundet me qena e lojat e cilën e bojnë të tëna, sepse me dalim ata ma ata s'po bohen takimet interesante, po shëndrohen shok, e tja e tja. Nashta dhe interesi ju i është për me u botë famshën për mes ti emisioni.
Po, interesi jonë është me nxjerrë çifte përmes këtij emisioni. Nëse s'keni ju hapësirë me u bë çifte, do bim kandidat dhe kandidatet e tjera. Nëse mendoni se bëhet, nuk bëhet emisioni pa ju, bëhet emisioni pa ju, sepse është bo. Gjithë e keni provu me i ka javë, dy javë, nuk është që kanë vrejtë fort njerës, po mungon kjo, po mungon aj, sepse fundit publikut, juve interesojnë këtë gjana tjerë, po publikut i intereson si po zhvillon debatet edhe dashnit mes njerëzë. Kjo është aja që duj me ditë. Jemi mëtin këtë punë, jemi mëtin këtë biznes, jemi mëtin krimin e emisioneve, njerës të filestarë të cilë pëndojnë që për 6 muaj po bëndë famshëm edhe po bojnë dishka, le të harrojnë që muajnë me lujtë me institucione. Po, nale luftën, krijo artë. Po, koncentrona. Prapë me ma i steme e ardha. Po, po. Ta keni të kjo artë. Unë jam shumë i dëshprun me vajzat e këti emisioni. Jënë të lujtë. Jënë të lujtë. Ta kemi të qartë. Samet, gjatë takimit, e tha një fjallë. Onë? Po. E tha që unë e sfëdu me folë të unë takim, do t'i them atja. Do fjallë, tha unë e për pres më nëzirë misionin, mi thonë do fjallë për Ronën e zdishka. Ja, nuk thash me minë për pres, po s'po dunë, ta kem temin me full, për ta kisha full në emision nëse o nevoja. Po dhe po dashte me full për këtë hjertë, ama po ja kryoni vetës një teren që gjatë takime me parlemu që une do të bëjt dishka. Qa mundu një njëri një javë me kajtë, javën tjetër me thonë i mora vesh dosene, si mora vesh dosene. Nëse dojnë njëherë kandidat tjerë me vëmendimin, ta një fulli për... Po. Mirë, ta kesh qartë si pytja. Tim, pëse kanë kriju bindjen së paku këta dy, ndoshtë adhe të tjertë që ti do me elshu emisionin? Mirë Roma. Për shëndetje, Tim. Shëndetje. Si kaluve në takim? Mirë, kom kalu. Mendimi Eltonit dhe Elhames, nuk është që kom dash 100% për me lën emisionin, po një dy javë të fundit, do me thonë ku e shë vetën që nështë aski mo një pëqem ose nuk i pëse rrenë mo në mision. E komendu, nuk është se komendu, po ka njëherë, thom hajtë nështë edhe pak, kështu në vetë, apo den, del diqka rej. Del diqka, nuk është qarë pa dalë, amo valon, kështu mendimin tem 100% se këm jep kërkond, apo den, kështu një përgjigje në diqka. Po, këta nuk e kanë kryu këtë atë mendim, sepse ti edhe gjatë takimit për lejmërove kom një lajmë, tha, që du t'a japë. A bëdi, pa ka shumë e din, a dini të shka ma shumë, apo... Gjatë takimit të përmenit dyherë, që tha është takimi, mund t'ja takimi fundit, mund t'ja takimi fundit, edhe tha du t'a jam i lajmë. Dhe t'a jam studio. Unë besoj që kjo është që... Unë dhe le emisionin, me ndoj unë, pasaj... Në shemë gabim. Pas luhatjet kohë pas kohëshme, të gjithë e kemi pas. Jo, dakot jam. Edhe të gjithë në e kemi lanë ka i herë emisionin edhe... Une kum lanë edhe vjetë, do me thonë. Une tashën se vjetë nuk pu du marrë ditë të qajo pikë me lanë. Po, normal që s'du është milion edhe du është me... Po, po, apu din, une për shta për kuptaj edhe nuk për e foli qatë fjallë dheri sa... Deldi që që e li e tha, apu din, po në alo për i gojës tem nuk e kum thonë. E vërtit është që del për i gojës tem. E sa për ta kemë, valon... Ka pas momente... Unë si e kam pas... Nuk më vendos, alo s'ko mjep diqka, po den... Unë e kam pas i të dëshprume, në momente dëshprimi njëri ju mundohet me bëz gjithje, normalisht gjithje gabume, po mundohet me gjithë një program qysh me dalë pi halit vetë, edhe më thane i për... Dhe më thane, kur së mund është me dalë pi halit tanë, mundohet është me ndrejtë sanet rotull, edhe kështu më thane... Me gjitha jo është vendimi joti. Qështë është sinë, që nuk kam kur gjithë keqë në emision, nëse jashtë emisioni që i kun bo punë në ashta 100% krejtë perfekt, apo den, nuk është sinë, që atë? Ti tash pëse, jenë, une që është për të thashët, në ashta u keqë kuptu, më falë nëse e keqë kuptu, pëse nuk ke mujtë me gjithë balansë në pëlqimin tonë me Nikon, ose me mërgimin, ose me cilin do pëjdjemve këtu, ta është po dhe milion emisionit, u që të ka emisioni fojnë, jo së të ka emisioni fojnë. Jo, jo së më ka fojnë, po adi që është... Ushtë kishka i bënë
Thuin magarit i bjen samarit. Jo, Antigone, se nuk e kam e... Nuk do me thonë gjithë shësha e me nejta me dola, po këpta, po është interesant me të pëlqy dikush, ku t'ki pëlqime, është ki vullnet ma shumë. Po vesh, nuk kam e njës kur gjo, pse kemi lanë emisionin. Jo, jo, ne nuk e kom thonë ato për gojës ta ma lo. Jo, mënyra si e the, që the është diçka, nuk është asë keqë, asë mirë, që e the sa me dhe ta them në emision, unë për një moment të radish me ndova që thash, më s'ka gjithë dikë jashtë, edhe po thot do vazhdoj jashtë. Qashtu o kime mu, s'ta ka shku me në ashtu. Ka dali, ka dali. E mu që kjo nuk më pas ka shku me. A, ki gjithë dishka jashtë? Jo. Okej. Mo, dyshu që... Qo se gjeni dishka jashtë duj me kalzu, se shpesh hupin senat, o mirë me gjithë. Qashtu, më s'ta këshim dhe mu që i ka hupë që janë i dashit, se këshim gjithë kur, po kemi gjithë. A, në gjithë dhe janë hupë dhe dhe orë. Edhe, që kështu kalzu qështu qështu, qështu po mendoni jo për takim, Samet? Takim, me thonë drejten, ka përqyri faninderit të Antigona që më kaftu të shpia vetë, se bashkëm desh me bon takimin e herë të banesë Antigonës. Më ka përqyri lullet e venë e kitë mirë. Unë takim jëmë një mirë edhe pse takimi shëqërus u konë. Ju mënu në temën, dyqysh, po edhe tine në kuptej se vjeti ka ndodhë një person që e ka pëlqy shumë e se ka këthi pëlqimin, edhe ta është i qështo... Nuk është se e pa në vjetë, së s'ka këthi, e. A i s'ka këthi e ti... 2 vjetë, ty 2 për 1 vjetë. Qysh 2? 2 pëlqime për 1 vjetë ka ndështu. Te tina? Ja, ja, ty, ty. A mu, më kam pëlqy... Qështo, a mu ty... A mu si vjetë, sa me të në nuk është më kalonë, e këmë donë. A je dëshpru se s'ta ka këthuj pëlqimin? Jo, ma ka këthuj, a i shumë mirë, bile. Ja, s'ta ka këthuj që të jenë kejtë. A ti e kona të, apo ti në emision e e ke ditë, apo te? Ka bimje shumë. On për thamë për sezonin e kalunë edhe për tash, tash. Kush se ka këthuj sezonin e kalunë, a bon me emna me fërësës për ti? Tash, nej, se me Bajramin ka pos takime, ka pos dishka, po te Petri te ka pëlqy, që të jenë kon kejtë. A i se ka këthuj pëlqimin? Po. Tash edhe Niko Këtë atjerë që të kundështun, kënë të menu që po full për Bajramin, ti paske për Petritin. Po qenë me Nikon, për sa dhe vota? Po të i njëti pëlqim, që është nështë? Stukon, jo. Ka qenë i njëti pëlqim, bilo kone ka shme me shku pak ma tutje tina, po ja prishti pak kria. Po të dashni, ndoj Nikos. Po të dashni, një lejt edhe dashni. A kjo u dashuru të Nikos shumë. Nuk karasohet me pëlqimin që e ka posë për Petritin. Pëlqimi, dashnia dhe dashuria dhe allojnë të grekë. Dashnia, dashuria, pëlqimi, dashuria, pëlqimi, dashuria, pëlqimi, dashuria, pëlqimi, dashuria, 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 ka një urë në midis. Apo, a? Dashnia e ashtë një urë, dashuria. Dashuria, po. A e kanë të njëtin kuptim? Po. Vesh një urë. Sa urë, hinër urë. Më nëshme thonë për Petritin. Lej, sa nevoja mi përmen. Së është nevoja të qëtë të që e një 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 që e Kjo ngushtloj këtë aja, aja ngushtloj këtë kjo. Kjo i kalzej këtë ato brenga që i ka pos brenga ta, ku të djënët për rënën. Kjo shike që shumë e ka vra mëskëthimi pëlqimit Nikos, ndaj saj, ta kjo mështë di, normal. Dan, da është me folë? Po, da është me folë... I akoma i dëshpëruar? Pak. Pak? Pak. Ka kalu? Pak. Dhe ishta me i thonë grekit për tinën, tina po e tashurana më një këjo, lak. Bile, ale e tashurana, ja. Sigur. Sa i përket takimit, kjo tina bonit takim me Samedin vishpës me Mejt pa takim. Nuk është, pra ta unë e spjegova dhe kur e zgjeva Samedin. Na si... Si ti për me po. Edhe e shohëm. Po. Për mu takim shumë koti, Samedi... Pa ta kem se ty be cilit në pejuve ta kështë zgedhe kështë i pranu, të garantaj e ty. Unë e ju. A ta shte këto mi si ka ndodha jas... E, po nisë... Se cilë mund me thonë ju, po... Te ma mirë më njës pej vetit, me thonë, që për shamëllon e pranaj? Vesh mos me lonë pa ta kem. Nuk e besej, janë. Për Samedi nuk umë cek për qka. Po, nuk e besej se janë konë... Ajo dhijet për shka. E vetë mja mënyrë që më të zhuru Samedi me tinën është të ngushtlu. Mënë më përqafu me linda indjenë se për ndërë. Si ti për rronë, jo, veç që si të më të zhuru. Edhe ti më të zhuru në rronën si me zërë në është të zhuru është. Nuk e di. Kështë që mësë i debatit fillë, se delë tani keqë apo den. Prapë se prapë... Tina ka indikacionet që ka ndjenja për dikone, kënda dikone studio.
Po Samedi jo. Samedi jo. Samedi nuk ka asnjë as që ka as që vrejet që ka qenë nëjeri dashurum bile. Se kupton, heq. Se sa da? Nuk e kupton. Sepse mas pari kur ti shpresh dikuj dashni si e ke shprej këtironës, din qat mas, me ljote, dinat ekstrem, edhe mena disa ditve, pare tjetër emocion, nuk jo. Mund është minalat sen. Ta thash në ta krynë kandidatë edhe në fond dhe ishtë ta misi ta krynë. Nuk ndalët e në artistit, ja, në fond. Jo, së përdu mi jam marrë kohën të në tjerve, si janë është shumë interesant, po pajtona ma në tigunën që je i qudis që me në rastet e shpallis e dashuris. Jo, së përdu me full këtë tjetër san. Po të... Që kam pas me full? Po du me full jërë për takimin i huj, herë jem të dash me full për tinen, qëfse ma lejan. Qëfse s'ma lejan, thom shuj. Edhe une prape vazhdoj me temen. Ja si qenë ka dashuria. Sa interesant. Se bipi, për më ardhë në emision, për Nikon është Tina. Ja ka propozu me i live, koke bukurosh, pëse s'pe vje. Sigurisht i ka pëlqy për vete dhe ka thonë, okej, okay, u praqitartë. U bo se bep më ardhë kë, tash, Niko për bo se bep që kjo me menu me lonë emisionin. Ka me bo mërë me ju. Kja. Faj. Ka me bo mërë me ju. Niko, andi është fajtor? Jo, fajtor nuk mu i mëni, përdej sa e më tregu i sinqertë. Fajto isha nejnë e se e kësha vazhdu që ato takimet e pa pas në djenjo. Që atëra isha nejnë fajtor se për ndryshe nuk e nejnë vetën fajtor. Për dhe sa e këmë bo me dje heret që nuk këmë djenjo, për ta si eshtë respekt. Ti nuk muj me dy vetë me pol. As në herës që ja ki bu me dje, po afrimitetit që ja ki dhonë mbra paskejnë ose jashtë, që ajo, që aty dush më një... Njëjti në afrimitet kejtë dhe. Njëjti në afrimitet kejtë dhe. Jo, si këso që ja ki dhonë as kërkujna heqë. Si këso që ja ki dhonë kërkujna heqë. Që aty dush më një fajtore. Jo me dollë këtës fajtore s'ti na unë heqë. Që si këmë kallë që bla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 bl
Mu më shmësë më një fajtor, sepse e kalëzuj sinqert, po fajtori je, sepse i ki dhonë shpresa katë, pa i thonë, sepse momentin që ki pa, ki mu i thonë, e ki lonë qiken me hi me dy komptë. Unë kërë pash që përshkanë shumë lakë që kjo pëlqimi tinis ndaj meje, unë vendosa që atër me konë një sinqert, për mos me lonë me vazhdu më shumë. Ani, pak fajki, pak, jo kaj. Dje kur po luftoja unë për ti në kjo hodhë kundra meja, kupton, nuk e la, jo, për thjesht për i thosht të hajde, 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 dhe kur e zideri... Për kanë ki luftu, Angela, për kanë luftu në ti? Edhe kur po luftoja për ti në kjo hodhë... Ti një hapë ki luftu për orë, ben, një hapë për ti në fund farë. Ti luftove të në kohën në fund kjetë që edhe. Gjës ka bërë thjesht vetëm tu e ullë atë, është... Nëse vetëm 2% është e koni sinqert, e atë kështë gjendë të akim prapë, Okay. Ta mbarojnë, s'kam nervat me erë me ta. S'ki nervë, okay. S'ki koment, jo nervë aki, po koment. Jeni t'lodhur shumë. Do shtë të mi thonë Angelës, falim dirët shumë, se i kom po do emisioni edhe kom di që a di fa respekt i ki për mu, se njerë ka njerë për i nervozës nuk e një vitën. Shumë falim dirët. E do shtë të mi a jep një përqafim vish për respekt, nëse bën. Nëse bën. Për respekt s'për anoj unë. Nëse jo shumë. Për emisione ka pa me? Mos qaj, mos qaj. O, ju këthi busqeshja njoni. Jo, vish busqeshja, po edhe në gjyra zezë mjekrës që ka lynë. Ta është përdu me të menimin e Nikos, që tha si kalëzoj sinqert asë njerë. O, ndërshto, njëtin sekund, bravo, njëtin sekund, Tina tha i kom po do emisione dhe kom po soj sinqet është dhe du mja jop një përqapim. Jo, e tha, kom vrejt respektin që ka ofru Angela ndaj meje, jo sinqetetin, tha respektin, a tha që shtë Tina, respektin, tha. Këtë të eshti ku është në banon e ganzona. Jetojmë në të njëtin në në qelë, flasim të gjithë Shqipë, dhe gjithë kuptojmë në format të ndryshme. Kjo e kuptojnë ndryshe, unë ndryshe, dikush tjetër e paska kuptu ndryshe. Valon,
Gjuha universale më e mirë është kur smirresh vesh me fjalë, më shumë ti flasin gjestet gjuha trupit. Domethënë edhe në Afrikë, edhe në Azi, edhe në Amerikë, qofse diku ja bën kështu, e marrin vesh të tën. O Valan, po në spres tjetër San Biangeles, nuk pres diçka më të mirë. Jo, thjesht nuk kam munduar të ulodh më se dia që ti. Bën përshtypje, shtet Ban Angeles bën përshtypje. Okej, ajo e ka kuptuar se çfarë fytyre mashkulli ke ti, mashkull fatkeqësisht nuk je. M'fal, erdi dhe erdi këtu te ku ma dha për çapim me mashkull si mashkull. Kush jeti? A ke ashe veten? Se sa tani. Po ti mashkull nuk u tregove. Ti ku i thon ai mashkull si? Po nuk u tregove mashkull. Nuk jeni pozitiv me mashkull mund të jesh ti, po mund të jesh mashkull. Nuk jeni pozitiv me vlerësu ti kanë mashkull as. Është shpreh shumë e bukur dikush e mban mjekrën, po kujt i shkon? Mjekrën mund të pas gjithkohë, gjithkohë. Ti po ke harruar se ke dhe bishtin e kalit mbrapa. Para mirë, më mirë bishtin e kalit se trunin e kalit. Hajde. Shkuar vëllaç. Shkuar të harruar. Nuk kam rënë ku i çush i rrin, çush i shkon mjekra, tha? Na thoim ku i rrin. Te ju në Shqipni po thë kanë çush i shkon. Tash ja rrin ja shkon mjekra. Do me ta thën tamam se koca e mban mjekra se tregon burrni. A thuni çush i shkon mjekra, çush i rrin? Çush i rrin. Ço bon çe valla kemë najt mjekra. Shkoj. Se nalem me bujt, s'di valla. Kokse, që e thirën mjekër. Ha? Që përbaram, ku qohë me la me ly shaki, që jemi to ly mjekërën. Dhe tu pastru se fest ka. Ka valëm që i dishta me full që të për punën e Ronës që thove. Rona s'ka mjekër, për mjekër jo, të full. Jo, s'ka mjekër, për ka flak, të gota, që ta. Që dishta me full dhe se Antigona që tha, kur im konë Musafirën, madam, ka thonë, gjdo sen duke të sukura këtërim që e banë ti, është ashtu. Edhe nëse ndjej diçka e baj diçka duke cukura këtërem, nëse baj diçka me të vërtet. Tjetra është kam pëlqim, s'po tham që më ka hek kejt për rovnën, po pëlqimin tem o të e shkel me komsh kur qëp. Ja ka nisë, kur t'jam me qatë person, me një person më konë aje e thirë, e shë që jo me mu e mshel telefonin. Tjetra s'po diçka me folë një, rovna o një njëri që shpiv për shoqën e vetë, te i dje ka hongër me një tavolin me krijen, ka vesh një të tesha, ka nejt, ka banun që të edhe, si su konë në emision, në kryin kejtë një ohën fanjeri mirë, është këtë jemë. Edhe është problemi jetë kjo, ha? Qysh? Paramendo që tash me tonë rona... Po, paramendo që tash me tonë rona ka njës pëlqimi për ty. Gëmë, ani vesh të kryjt tash të e në fond. Ku përmet ti mas ne? Ani u kryjt, vesh të kryjt të e në fond, vesh të kryjt të e në fond. Kryjt e me? Edhe se na një ohën kryin kejtë mirë, qysh është edhe... Që e kam për epizodin, pej epizodës e sëve, kom dje, më kanë orë dhe informata dhe mesajë për rënën. Kanë orë? Po, kanë orë. Ej, o djem, a dini për djem që duhe me pas, a dini për djem që për televizionit, nuk ke marrë uvë, a? Më falë. A dini që duhe me pas kujdes për televizionit, kërë gjuni një fjallë më ka nërë do mesajë, më ka nërë do gjana. Jo keq, jo keq. A dini shka dhe me thonë ajo, publiku që shilezon, dhe me shkaj pas ka nërë, se shfar monstru mi koka kjo. A ti kalcajsi? A di shka më ka nërë mu për ty? Po. A din? Gjithë shka? Oni dhe u kry. Hani? Ta shë të thëmë? Amo jo jo, nuk më ka nërë keq vë që i mas pori që sësë. Samet, para publikut kemi kujdes sepse ato janë... Po po, ja, qështosh, nuk jam amo vë që që ka që po ta se... Për mesajë se ti pa të thënë edhe vlau i Agnesës të ka pa shkru për vlau i Agnesës. Po dhe, ja ka pa huqë. Jo jo, në veç të ashe... Pa i vërtetu që ta mesajë nuk o mirë, jo, nuk o mirë me folë. Po edhe nëse i vërtetu e edhe nëse i vërtetu e mantikon që ka është, po se cili njëri e ka një jetë të vetën, të cilën e ndonë me publikun apo me familjen dhe ku dënë me ndonë. Pik. Mendoj që Samedi ti duhet pretekst tash, po, duhet një pretekst që mu largu prej Ronës. Po, nëse ka pastim. Jo, jo, Antigon, unë e thashë më pëlqen alo, më pëlqen alo, po... A di kur ki kajt për Ronën? Po. A di kur? Po, në qëtunën. Po, veç a di kur, në fillema në fund të misionit. Në fund. Ki kajt, masi ki marrë vesh, edhe masi Rona ka folë kesh për krinë. Pse kur foli Rona kesh për krinë gjatë të misionit, su tërheke ti, a tash, po thu ka fol, ka ongër buk, ka fol për... Po po, edhe atë që më ka kesh, bële që të më backstage, edhe e thash këtë që... Po, më ka orë kesh edhe për krijin, pse... Samet, a këtërim është kjo, shka i të bo? Jo, bevës. Po, për zotën. Okay. Besoma, ja këtur i mirë. Më më shme pas karierë të ndritur. Po, më më shme dhez. Dhez në është ta Samet. Adoro, edhe Remi. Unë gjatë takimit Sametit me Tina nuk posh asgjë ma shumë se Samit si.
edhe qam pengoj pak fakti që kam pasë shumë përgujime për gjithë pjestarë të doa, përden, si më fokusu të këta dy, po ma shumë jam fokusu të tjertë, edhe pas taj o cilëshin si fmi, jam mos ma përmen këta se lo takimin, ja ashtu, ja kështu, do më thonë, oke, shumë takim që të lenë shumë për të shpresuar, ose, për të dëshyruar, as mbresa, as... Qa? Nej, se vazhdo. Jo, nej, se i fole edhe kjo ka qif me ditë, qka i tha? I tha, ka prej, ka jo pjesë. Po, mos ma përmend, ajo Ina nuk e ha, po mendej, mos ma përmend se lo takimin, a përmend, me lonë për ne, ne të përmend. O, është takim jam, me së përmend të tjerë, ndërkohë thotë cilët janë dy kandidata dhe tre kandidata? Ajo, pyjt, jo, kam vadëm, pyjt, jo, kam bo. Tjetër se në me ta përmend ty qëllimisht. Kur është takim shoqërore normale që të përmendësh? Balon, tjetër se në me ta përmend qëllimisht puna më bë debat në emision. Po shumë mirë që po çike përmend. Çka mendon për dy kandidatë dhe tre kandidatë, dhe në çato dy kandidatë e hek bash çato që s'u do të vi përmend. E për të tjerat po fol. Dorsa për djemt, tre djemt për të cilat është për folje ki pëlqem. Për Mërginin, për Po valanë, për që ata që me interesonë dhe me thonë diçka, e ku më cek me emrë, për ata që si ku më cek, nuk dhe me thonë që s'me interesojnë, si dhe mos ka vojzat, ju. Oke. Shumë e tjë. Tina ka me plot të drejtë, valanë. Po? Unë e mënoj që Tina ka me plot të drejtë. Se? Sepse na e dim që këta dy vojza ka në animozitet me zvete. Po? Edhe nëse ti a përmen, njësej si të Samedi e ka bot njëtën, loj, saj që ja kena përmen në këtina, ose ja ka përmen dikosh raportin e ti me Grekun, që ka qenë non-stop, ose i prisht, ose këta dyja ka një raport të dopt ose të keq, edhe na e dim ton që ja ka një të keq. Vdina, dhe tash, nuk e di pse duhet mi përmen, bësh qëtë njëri me të cilin kjo nuk shkan mirë. Cili është qëllimi? Po, se më ka interesu, veç pa ku më ka interesu me ditë se për me, Ina, se tash, thëtë, si si më kon Më paskon këto, më kishë interesu, po, se si erë dha dit, nuk u interesu për me të djemë, po u interesu më kopë me Tinën. Shumë kishë atë me ditë, shumë të interesan më abitë të dikur tjetë. Jo, aty janë nisi Tina mas pori, për sotit edhe të nxovë Tinën që ja këthen, mas në sunë në alqen, po Tina nisi i para. Po veç ajo gjujti kënç, besëm, nuk është nevoja nuk përmena. Pak koranësi, pak koranësi, dhjetë që ka ndodhë kur takon këto, dhja që kam pëlqeta ndikona që tha, njëtë si për raportin tënë me Grekon, që tha ose ka qenë gjithmonë i në kontë prisht, ose nuk e përmenë të ndrejshën, sepse për një ma raport i Grekit me Samedin, së mujmë kur më thonë që ku një ndrejshën, nuk unë jaj prisht, janë servis. O valon, ata thëm një fjollë, unë me atë person nuk jem konë shoqë kur, edhe kur s'ka më konë, jo që ofendoj ose na i se në lërgoj, po ajo për mu nuk egzistojnë, dhe thjesht mos ma përmeni, ma dhe ajo punë në vetën dhe teme. Mos folë ku nuk është ajo këtu, se filloj njërës i tjake e frika, atë jo këshu jashtë. Po që edhe kësoj? Nene, kush është burt flasët a mamë? Edhe kësoj në i ka thonë të është që i kryja, me një ruik, për diçka. Mund të ishte këto. Nuk me interesan, nuk me interesan. Në gjdo njërë i mirët me kategoritë vetë. A ki qefë me folë vishë pëse s'ki qefë tjertë me folë, apo pëse? Jo, mërë pojë. Njëtën kuaj të folë edhe ti, unë s'mu i mi ungu. Mas në i kur përdo të antikona, folë i kjo në shmini. Po, s'kom që shmini se s'unë pjo për cilit të tënëve. Më rëmë. Me këshilu Samedin, vendë se mu merë me lafet grave, ma shumë me prëdhu në emocion, ma shumë që me pas sukses. Lafet grave i thu lafeve të burave, apo? Jo, lafet grave, thom lafet grave. Qenë lafet e grave? Lafet grave, përgujime. Përgujime, ato jenë edhe lafet burrave. Ato jenë edhe lafet burrave. Adoro, aty shqyrt pas kanardhë valet njëherë. Destinacijën i ka bumë, amigo. Shqyrt pas kanardhë valet. Samet jenë shumë e drejt. Shqyrt kanardhë valet. Ja kini përmen t'inën. Inën. A, pet ma mirë, o valen më kone e këtu që se kanë që mirë kërë se tashti Arona ka posë shuqe e ka posë krinë tashti kërë së të monët. Qëra, thashone, ka përmenë sa media antigorë. Jo, për këshyri vetë. Po, veç puna më bëtë debatë këtu. Jo, vetë njëmë të këshyri pas... Kër falësh për mu, dush më që pikorike. Që? Umër që tash. Qa të re, të këqyre vetën tane, me më nësue. Jo, njëm të këqyre, për nuk është ferë që kjetë të të i djetë. Ja, po, po. Qa të interesan ty? Po, mi interesan mërë se që të jemë, ojte, qik. Lëtë rrasu me të rejshë anglisë, lutëm shumë.
Kujdes, sa do rri me vetën tonë. Jo, jo, rri, rri, jo në tunet jam veç sukur ti nuk baj çaq. Ke hangër bukë greku pa ke shoh. Po veç jam shok më të mirë tapet. Edhe kum kërku folje. Po, jo, jo, ke shoh zie mazi. Po edhe kum kërku folje ti. Po se disha ke shoh. Po. Po jam shok mirë tapet. Paktën e ka shoh jashtë emisionit. Tu ka ardhur këtu të shpikë të pa. Po, nuk me shpif sa në shpif. Se ka shoh na për lajfa e ka shoh gjithka. Gjithka. Gjithkund e kanë po publikuar. Okej, dej, kum kërku folje dhe kërku folje për të publikisht ai jem shumë më të mirë. Jo, jo, ka ardhur shit si bos, edhe ti bile ke kallzu që mëna pas ken çka ka ndodh. E kallzu në emision, po pi harroni. Vallaj se çka ka ndodhur mbrapa. Ja, so çka ka ndodhur. Po, mirë ato që ka ndodhur, ka ndodhur. Po i keni hallet e juja, ju duket që kërkosh nuk është si ju. Edhe filloni me gjyku të tjerët. Kurse pak më ju kujtu që në hena këtu. Mos fore rona e një që të gjyku, hej, shele hej kështu, shka është kja? Ku të full me mu, ku të full kështu? Po ti s'ki nevoj më me hit pun të mi jam që një pun të tua. Po jo mërë si jam të hit pun një sen që i Osa me ti do, shorë të shure jetën tole, me me jam të këshyre edhe ti. Me vetën tole. Po me vetën ten, si jam të morë, më përqen. Me rëvesh me pun të tua, krejtë e jetën tole. Po lëshu qërë që jash, filloj të lëshu qërë që jash. Qka, qa e ka do më qa? Qka, jo s'po du ku fitu sen me qëto sen ki po, apetit. Veç jetën e ke qitu. Ato ku qitu të mi, jo, të më shelgu, ku të më shelgu. Ja, jetën e ka, të jetu mirë me neve, jo në me ty. Ka pgojnë që kse shumë e ke shpik shumë, unë nuk po flasë, nuk zu me fol, sepse nuk e ndjit arsysh me sot për me fol, po të dëgjoj edhe sot qa do shpikësh, e pasaj do filloj të flasëm, jo me jo këshu të flasë këshu, flas me prova, me fakte dhe për njerë. Me qa dush fol? Me që të regoj fëtyrën të në të qa dush fol? Ti që një mund që të e njerë? Osa me lërë për të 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 Kesh një ke lutat, nëse të kajt me ndjenja, kam ndjenja. Kojna? Po po, ne e përqim kam alo, po thamë. Ama kurse ko me drejt është e... Kurse ko me drejt është... Ti nëse ki përqim për ta shko, më no me ba për vetë, jo me sha. Një afish për përqim ndjenja, sot pesha e ke për. Jo, më pëse që po me ishkë duhet me bo. Unë e stash kur gjo alo, me po ta shkjo. Jo, jo, jo. Kurse ko me drejt është e... Kjo betej nuk është e jotja. Unë sa me e di, është të folë për Ronën. Janë të folë për këta. Edhe sa me e di, është të përmen Ronën për raportin me ty. Shumë edhe ku të bëmë të mërim. Të lutem, në këtë rast, njëjt i bjen, ju dyja keni qenë shoqe, po të është qenë këtë prish. Po që nuk e di unë e njësër mas njësër që ka me ndodhë me juve. I bjen njësej, si kurse na mi pa gjyku sa medin sa e që oprish me grekun. Apo kuptan, jo, nuk duhet më ngrit përmbi situat edhe mi po senet, se këtë djali të shtunden ka shprej për qem për onën. Antikon, mu nuk me të rëson, ama dhe gruje me posë kurse ko me drejt, së një baj barë të ashtë. O, sa me, që ata loti kje derdhë, mësi që kjo ka shojt krinë, pse kërë e shojt i kri nuk u tërheke, po i ashpolle. O, one po thamë, valon, unë pëlqen, alo. Pëlqen, po pëlqimi malë me qëtu sene pak më ka tërheke. Po nëse kjo të... Se edhe gruje me posë njësë, se ko me drejt është se ko. O, Samet. Po. Asi e ka kuptën, asi e ka bosh. Jo, jo, jam përqen. Jo, mëra të kuptu, po ato pështjel. Jo, sëmë. O është tu e pështjel. E, Remi, urna. Nuk mund të thushti që unë po tërhiqem nga Rona pëse ka fol për krin. Nuk ka logik, jo, bre, sa media ka të rjeket, sa media ka të rjeket, se s'pja këtë mërona, se sa për që... Po, është më purdore, ta thot, unë nuk du se ti s'po ma jep mra për shatë dëshurin. O, jo, ne thash, unë pëlqen, alo, vazhdej me pëlqyj, pa e ka bo një gjestë si, edhe gruje me posë, su një bajtë bordë. Po, i ma kia? Po. Pa hiri edhe i herë, po të tha, me bu me tonë që tash, po të zgjedhin të akime dhe po të akthej pëlqimin. Po, jo, jo. Po ti se shemo krinë, bre. Qysh, jo krinë e kam shumë që alo, vazhde me posë, sa më të shka jo. Po, urna? Mua më ka gjithë Samedi. Po, gjithë? Samedi ka qenë i vetmi që më ka marrë kur më kam shkuar në Tiranë. I vetmi për sonë, për ditë, më gjithë darkë, më gjithë darkë. Një për një. I vetëm, jo. Se në burgje puna? Jo, edhe tim ke marrë. Jo, nuk ka lidhje. A ke qenë në burgje? Jo, valon, se mu e shofun që se pas kam drejt në farë me fol, e shofun kam që unë e pas kam gabim, Antigona thot më zdëri ku nuk po përmënd, është ti, kur Samedi ka fol për mua, Samedi po të regon situatën me Ronën, nuk normalisht e kam të nevojshme, nuk jena të trajtu situatën të ndë me Ronën momentalisht. Vetëm pak, momentalisht nuk jena të e trajtu situatën të ndë me Ronën, jena të e trajtu situatën e Samedit me Ronën. Asun s'po e trajtoj, unë isha veç, unë e tash nuk e flasë. Tjetër betej është e jotja, tjetër betej. Tash jena të folë pëse Samedi po i gjuhet Ronës, shtunden ka shprej për qimë, sot është e marte. Po pra pa.
Po, unë me greke një prish shumë herë, po nuk u shpif kur do për to. Fesati i juaj, konflikti i juve dyjave, s'ka të bëj me Sanedin. Ka të bëj me mërgimin dhe ngjarjet për rreth. Nuk ka ore, nuk ka lidhje. Urna? S'ka lidhje as mërgimi, as konflikte, as i gjë janë shpikje, edhe janë lullo idiotësira të tira që janë bërë. A kupton me emrin tim. Nuk ka lidhje mërgimi, se e keni bërë mërgimin, a është na bërë, na u bo bosk të mërgimi. Mërgimi u ka vokë, shumë mërgimi u ka bashkë. Unë personali i ka me shpifje të kësaj, të shumë e thjesht. Unë prandaj të kam e të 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 Për mes me ditë kërkush, ti e ki bo mërgimin. Oke, unë e kam bërë. Aman, unë për një ditë e këtej për bëjës komplet. Unë për një ditë. Ma të që ka bërë me ka të kumbet. Unë jo për një vit, jo për dy vite. Një person që mund bëjt keqe. Një pa drejtësi, unë ba të person për 2 minuta. E më hoj komplet. Një fjallë e këmë. Si këtë këtu që pëpati ftyr me fol, tani, se më ka thëmë unë ka bërë kria dërcënime, unë ka bërë kria Qëre, shka full më të mori. Tri onë të mori, në të me të rikë janë. Në vërën të mbëjtë rinë shakë lisë, e na je boti, o që në përë nësë më dëni, mua sa me të boti kështu. Po këmë kështu valu nuk dhe pasit. Po që a je boti, këtu mbëjtë rinë shakë lisë? Po. Qa duket vetja? Po rrinë me gotë mbëjtë rikën të atë aty dhe më sulam shumë. Ka që për tem? Ka që për tem? Ka që për tem? Shumë shpikë Antigona, shumë shpikë janë bërë. Kur s'kam qenë unë këtu. Por e unika për t'i lënë të jetojnë të lumtur, për ta zgjatë dashurinë e vet tre ditë. Çka është shpif? Shpif është shpif nga kjo. Kria ka kërcënuar, kria është e poshtër, kria kështu, kria ka ikur me dy çuna. Ka thon, po. Si shumë e vërtetë ti surrat joti shpif, unë kam tre, unë kam me prova. Vetë surrat joti. Surrat. Stop. Si të fol çka ka fol. Qa keni fol në privat në backstage, a jeni të fol qëka është fol në emision? Unë emision, pra po flasë, nuk po flasë në backstage. Ti për backstage dalin gjëra tjera, dhe nga emisioni kjo. Me folu për backstage. Unë po flasë, kjo në ato në emision. Ka ikur me dy quna, krija është e poshtë, o falu në edhe më ka kërcënuar. Ta rjo me të kërcënu, të e di që atë bëjme. Kur kemi qenë, a bon flas valon Nali a gojnë të folje që fësë bërë? Jo, si Nali kërkuj. Jo, jo, nuk kam të folje, se ke qënë të kërkuj të qënë. Një avë, ma kuptar. Një avë nuk e qënë ti. Një avë ka bërë këto, dhe për historinë në shkup, edhe për historinë në shkup nuk e gënjër. Ti ke gënjër, ka që të dhe. Nuk e ndalë gojnë në që së manë shenti. Ke pasur një avë kome shpi, ke pas një avë kome sa ju, tani që ka marrë dhëmë këtu, nuk e shantë që ti me folë, ka është po temë. Haroje me folë. Ato gjira që ke shpi këti, ti dhe ma përshim u mërgjim, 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 ma përshim Kjo që ajo kujna ka të shpia që u prishke me mërgimin, ka tha Rona, ki pëllë që me mërgimin, nuk është e vërtet. Është e vërtet. Nuk është me, okej, du sekonda me që përdo me folë, du se më qëtë orën ti. Me që përdo me folë ta mamë ti. Qa? Kush ka, qa interesi kishe ti për të ardhë me mua në shkup të mërgimi? Qa interesi kishe ai personit që mund të mërgimi? Qa interesi kishe, unë, o valon të betoj për këtë dit, unë me mërgimi nuk kam pasur kontakte, as një qoft, as një mesaj. Të gjitha planet për të shkuar në shkup i ka bërë kjo, e para, e dyta. Oke, unë për që jam mërgimi. Jo, jo, ti ke për rejnë në mërgimi, ngo të dashur, unë kam në prova. Ti e qa jo që më kështi, në ose mërgimi dali me lëse e prish, Valon, që se më lejojë, du me folon. Valon, që se më lejojë, du me folon. Falem dhejtë, se kjo ka folon. Qa kini vedjam? Kjo ka folon. Po e më kohë, se kjo ka lejon me bom. Valon, Valon, Samjedin. U kry, u krysh. Valon, kjo ka folon jaft, ani du të flasun pak alternativën time. Unë këtu nuk jam gjykat me të regu, nuk e dija du në beso njëri, apo nuk në beso njëri, ama unë të ndija të që unë kam ikur nga emisione. Unë nuk kam pasur kontakt me mërgimin, dhe mërgimin më ka thënë këtu që ne ime vetëm shok, u kry. Unë e kam një gjë që ku një person mua më thot, pri që të sojnë pak, kry është kryer? Po, edhe ma ka dole se s'po të kuptoj. Një sekunda, kry është kryer, unë e kam kryer. Kjo ka pasur kontakt vazhdushëm me mërgimin, që mua nuk më intereson të betohem, unë e di që as kush nuk beson, edhe pas e kur më vinë, ndarë këtë thot, kry do ikim sot për shkup. Kupton? Unë thash, oke, nëse, shiko, pëlqimi Unë edhe kisha qef me shku në shku, pa kupto se unë nuk e më hoj që më ka marrë dikush me sërë. Aman, pik pyta lindë këto. Kria ka dash të shkojnë shkup me mërgimin. Ama kjo qarë syve ka pasu që do në të marrë kjo në shkup. E para, e të ljude mos më bëjt që të rëbërë syet. Po, fal. E dyta, që andodhja të darë këtë shpia mërgimit. E treta, a nuk ishe ti ajo që uzjove në mëgjesi, fillove skena dhe gjeset me mërgimit? Kur ti e dje që unë akoma e pëlqia mërgimit, edhe më the, më ka detyruar Valoni që unë ta zjedh për takim, sepse unë nuk kam pëlqim për mërgimit dhe thjesht e kam përloj. Tjetra, dy sekonda. Stop, stop,
Jo, jo, unë e them, unë e them. Stop, u përmand emri jam. Çka ka thon Valoni? Nuk i tha kërkush Valoni, pse shpifje musum han kjo që... Jo, jo, ka qen jo, jo. Po kjo, jo, jo, jam. Kjo e ka për me ikpi situatës për mosu në miksen. Nuk ikpi situatës. Qofse një person, qofse një person, thët, unë ty të shë si shok, si shoqe, une nuk i shkoj mi hinë shtratë dhe me poset. Jo, jeta ime, ti ke shumë të drejtë kjo. Dysi e kjo, jo, jo, ta thot është i drita vetë. Jo, jo mu pëlqen. Krejt. Oke, qofse po do me fol pa dorashka, të flasim ta mamë. Qika, në qofse unë... Qika dhe djemë, vazhdoni mas neve që ta keni të kjartë. Këto është gjithçka që bëhet rrill. Normalisht. Po. Edhe vetë kur gjë tjetër mos më kon vetë përvoja jeme në televizion, edhe vetë përvoja jeme me njerëz si ju, të cilëve si ju mban goja orra, unë nuk i propozoj kërkues që ato këto se mos e zgjat. Edi. Sorry. Sepse në momentin e parë dalin ato gjana. A. Këta trikat që ja bënin njëri tjetrit, pjazov kësaj shoqës këtë djalin, oh. Ama pi thom se e jam të bo për lojë se më ka thonë Valoni, ose e më ka thonë aj, ato sene harrani. Më të baba këtu, se dalin senet. Valon, unë e ditë vërtetën, Valon, gjithësi më lërë të flasë tani me që tha të alternativën që nëzori kjo. Prap nuk mi problem. Tani do flasë unë të mamë, filojnë. Filojnë, erdi një ditë e bukur, thot hajde se po dalin. Okej. Okay. Hiç. Okej. Okay. O Valon, nuk ka njerëz si të shpikin dhe si dalin nga situata se e ka. Asi. Se ti mendoje se ka ikur kria, ti me unë. Ti më Valon, po, ti ka menduar se ka ikur kria, edhe hajde se po riu po shpiki. Jo, po ti harrove. Jo, jo, Rona, ti harrove që unë shpik. Me rregull. Ti harrove që kthehem unë prapë. Ti po fal ty. Ti po fal të bëj që hash edhe fal mua. Ulesh. Ulesh. Nuk kam marrë. Tregoni pak respekt ndaj meje. Miq, këto fjalët e fundit që ndëgjut edhe fjalët e fillimit, mesin e kemi kput kët. E kam gjyimin, do ta ruaj gjyimin, sepse janë sana të cilat nuk janë për publik. Janë pse ka ardhur, domethënë deri te ky eskalim i situatës mes vajzave. Produksioni ndërkohë këtë gjem do ta studion, do t'i kthyr këto muhabete, do t'i kthyrim se çka është e çka s'është. Po ndërkohë gjatë tërë muhabeteve është përmendur edhe mërgimi, do ta marrim edhe versionin e mërgimit se a qëndrojnë të gjitha ato që folën prej Kris edhe prej Rones. Pra, herdo kurdo, e mbajmë të drejtën ekskluzive me qitë edhe këtë gjë. Po më vjen keq se sonte se keni pa. Do shkojmë i blok marketingu dhe do të kthehemi pas pak me analizën e çiftit. Do t'je analizojmë se si po mbjetojnë edhe çka po bëhet. Mos i merrni edhe djemve këtu, shkan dëgjut sonte, mos i merrni për bazë të gjitha, sepse dy vajza kur përlahen, edhe se çka s'folin e çka s'kallëzojnë, edhe se anë që janë marketing, kthehemi pas pak. Jemi këtu, i kemi qetsu paka shumë gjokat, ato që edhe dyshojshim paka shumë e vërtetum, është loja e vajzave për mërgimin me zveti dhe pak loja e mërgimit që nuk din për këtë mu përcaktu, ka sjell deri te këtë këto që ka po ju ndodhë vajzave, e di që shumë shpet do të bojnë shoqe prapë, do të sqarojnë gjonat, edhe në momentet caktune duhet me ditë kush ka po full për njëri tjetërin. Kështu që presim ditë më të mira për këtë popullin shqiptar. Grek, pa ka bëhet? O di jo. Mirë. Pyetje për çiftin. E vërtet, derisa ti përgatit një pyetje se cili, çka do që dëni me i vetë, paka shumë në është të se dhe kini kontakte dini, janë qifti vërtet, po thëmë se qifti vërtet ka qenë edhe qifti parë, po mandeju dolen problemet, këta i kanë ka përcuj problemet këtu,
po besoj që nuk kanë probleme jashtë, deri sa ti vendos një përpytje, rem, mirëmbrëma, nuk ta dhanë kur mundësin marrë shpreje, një analizë shkurë shpetra të takimit mes tines edhe... Po, valen, po. Nërse ma su sharun këtu edhe besaj që bojnë shu që apet ajo koronci, po, njerëzit ga bujnë është po, për që tërsan të adhash mikrofonin, po. Tina Samiri. Edhe ti. Që së mund me po këtu pa kish, tani thë të remi anë i kënej. Pa ka i gore, valen. Po ta kem, s'po di që me thonë, valen, si kur veç hajt Tina e ka një farë arsye që dëmu të rjek, është shumë e vërdet për emisionit, e tash krejt kritikat i kena morë na që ka jem këtu kandidat, edhe Samet i ka mara këtu mini shumë, se i bojnë për shtypje që ashtu, edhe të diqka ma lidhe serios dhe konkret s'kom pa të asë një po dhe lidhe s'kem pa, po jo, që që pa vetën kur, atërd njërë kur qëtinin që ato pikpytje Tina dhe ty, dhe me thonë tha, që ka më ndonë për Nikon, për mërgimin edhe për emin, pikësht tri pëlqimet e saj, bashkë ta tre pyti, s'pyti pa Angelon për shamull, ty qëtinin që atë list. Po pështini këtë zakonisht... Po me ditë për të që apo me nënë kë? Për emin këtë thonë s'di gjonë, e? Unë e dire sa sës qaru e kjo në s'mujta me ditë asë për qka që është sës qaru. Unë e guptova që kjo ka pëlqime për të tretë, mërgimi se ka këtë i kur, Niku i ka dhonë shpresa me ty s'pe pranon. Jo, po është edhe një pëlqim tjetër i tines jashtë emisionit, i cili ka qenë në emision. Po, jo, deres, se kumpruca ju tërhek vetë, u konë tërhek me vakë se pa të gjithë vetën, edhe unë e di që ki thonë, po unë e sunë i thoma ti, hajde se ka ti nga pëlqim për ty. Unë e di që ti ki pëlqim për ta, po nuk e kumpru në emision, sepse a i vetë u tërhek. Po, që ata sa mujta me kuptu edhe unë e për ti në në kopet qem diçka jashtë, so e vrejta se provokoj ke sametin, mrena jashtë, diçka japshtil ke sametit komplet. E ato e poshtë që dherë paska, së një më të rhjek jashtë, s'pe di, në ashtë të menimi. Sënë për përmeni jam një nati se më te këtë ma zë thëtë, këthem se, e jo, valla. Po, duke të remi pak gjelëz. Jo, Antigon, valla, vishë me sa kuptojmë, ja, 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 nuk ka pun gjelëzije, po, me sa e po, mëse Sametit ja pështil ke jo anena, jo kënena, edhe Sametit veç apë i ke po që ashtu është, anena. Një lajmë, ka thonë, edhe se kuptojnë ke kupja që. O, kuptum, o kuptum për lajmet. Qatë lajmet? Ishte lajmë fake news, fake news. Po, fake news. Fake news, qaj. Antigon, edhe dash. Po, ka që me bo një pytje, që është ndijen mas emisionit, edhe ma shumë interesuar e pjesa sa korim bashkë prapë. Dash, ne jashtë emisionit jemi shumë mirë, besoj që kemi po dalje në kohën më të mirë, sepse po shof që këtu situatet e nxe pak, besoj që do ishin pjesë e debatëve, ndoshtë do eskalonin pa lidhje, se ne ishin bot shiftës, s'kemi pas qa me kërku ma në emision, që që besoj që kemi ikë në kohën më të mirë, jashtë, jemi shumë mirë, unë mundohem të kalojsh gje kohën time për të ardhë në Kosovë, për të ku Elhamën, veç do javë, për ringa 3-4 ditë, gjusme në javë se kalojnë Kosovë, gjusme në Shqipëri, për shkak që ika, shumë pritën që ne të ndashim, është vërtet, veja që nuk arritën, nuk u gëzunat e njerës, dhe unë pata mundësin që i ka në Zvicër, po për arsye të shëndetit tim, që po më dodhë shpesh në fakt që kem probleme shëndetësore, u këtheva dhe me këtë rast përshkrydzoj kohën sa dhe jem këtu, me nejtë me Elhamën. Elhamën më kupton shumë mirë, edhe kur jam jashtë vendit. Kemi kryu një raport një lidhje shumë mirë, besoj dhe shumë të fort, përse kemi kalu gjitha të sfida, edhe për jetësim shumë mirë. Co ju kam përkro, po me ndërësën edhe pjesë e kandidatëve? Përkraja shumë me qëtëniqme. Nga kandidatë dhënë kam misimet gjithu pa përjashtim, mbaj kontaktet vazhdushme, shumë, shumë. Edhe interesant është përkraja publikut jashtë, sepse kur ishim rena, unë si Elton kam pas më shumë ofendime sa përkraje, u repanë që unë nuk isha pjesë një lojë që mundohet dikush të bojë këtu për shumë veç për famë ose për diçka, janë tërhejgjë dhe ato dhe për në përkrajnë shumë jashtë, që kjo më që ditë pak, se nuk për marrë asë një komend të keqë apo diçka negative. Elome? Këtu në emision normal që këna kalu mirë valoni, këna kalu kretë edhe të mirat edhe të këshijat, dheri në fund kur artë koha për me dalë qift, po shumica për njerëzve do më thonë, kanë thonë që ju nëse dilni për emisionet keni munda, po nuk u ka në vërtet ajo, se kretë kanë më thonë ashtë e pa mundur se në mësuna më najtë në stop bashkë,
Edhe shkoj kënë Zvicër, erd prap, edhe shtë në Shqipni po ka punu, në porri të shpia, kë prap po vjena, pe din mërë të shpia, vinë a rrimë Prishtinë edhe me juve, vinë e ju takoj, po kaloj mirë, e sa për njerëzët që kanë folë, ose në kanë shatë, do më thanë, shtë e shkur në shënë që jemi kë vetan, unë e vetan, ose nuk kena hi life moti, hi në Eltani, thëtë ku është Elamja, se hi unë e thënë ku është Eltani, ata nuk në dymë për shemë pëse jam unë ose pësa është kë, pa ata në dymë vetëm pëse jam i bashkë dhe kanë qefë mëna pa gjithë manë shtë. Inshallah, gjithë ju shkën në bashkë? Inshallah. Ndikon? Unë jam shumë e lumëtën që këta dhe janë bashkë edhe që po i kalojnë edhe këta sfidat e radhës tjera që i bje jeta, jeni tu i përbalu shumë bukur, kam shumë konsideratë edhe për juve, por edhe për sjellje që po i bani tash që jeni jashtë. Pyetja jeme për juve është, në bomi ju dhanë rasti edhe i herë njët, me shku në një reality si keni nisë rukëtimin e juj, a dhe ta kështë bo? Shiko, unë jam pak skeptik të kjo pjesë, po krijo dhe realiti tjetër, unë kam pak frikë ta, jo. Nuk e di pse, me kap një loj pesimizmi, sepse kemi kaluaj shumë këtu, se që nuk du të përsëritën, kuptan edhe, nuk e di. Me kam me dy menje këtë pjesën e, sepse jemi shumë mirë jashtë, ta kuptan, jemi jashtë zakonisht, edhe unë vetë se kam pritë. Ka për shumë formatet ndryshme ku hini bashkë si qiftë. Po e di. A do të kishit të pranu me qenë prap një pjesë, pjesë e një tjetër emisioni që është reality. Unë e kam frikë, si këshu për thomë po direkt, po mësë që me qa kemi kalu, mësë që ja dalim, ku do shkëmë? Si një trupi vetëm, se ne... Po. Po. Po, thotë. Lame? Valon, edhe këtu që jemi kanë, do më thani se si shkanit së me lovin aty si shna kanë bashkë, se kjo kartë në ka pa në emision, po kudo që jemi këta, do më thani s'ka lidhje, kisha pas qefë edhe me shumë emisione me kanë ama bashkë, vetëm e këtu. Bashkë? Bashkë, jo vetëm. Duhet me... Desht e pa desht, jeni një qift publik, që do të thotë, dashuria ju është kriju me në qatë formë që publiku gjithmonë kanë qefë me ditë qysh zhvillohet, qysh krijohet, qysh zhvillohet dhe qysh mohet, qysh vazhdo një qefë. Shtu që, pramvarët e ju, po është një që kja jetë a ju i publike, tjeni si një eksperiment ose si një ekzempël, një shembul, me pa një gjithmonë qysh po funksionon një qefë, se mujnë me mësu për jush edhe të mirat edhe të kësijat që ka me eliminu se që ka më shtu. Shtu që nuk... Pytje, me rend, po, Niko? Pasi që ju një konë këtë kuën bashkë në emision këto, po du me ditë, a kanë ndiku distonca në lidhën e juj, a kanë ndiku për të mirë apo për të keqë? Në fillim, kër i ka, që i ka asë unë, kër dashë emisionit nëse më në njësa për Zvicër, një një avë i patëm faktë të problemet që, se unë nuk isha, akoma nuk isha, si bënë, mobilizu me, vendin me shpinë me këto dhe kisha probleme me internetin. Elhami më thonë dhe mu pse e fikë, ndërkohë që nuk kisha internet dhe kuptonë, se s'kisha numër Zvicrës, për pasaj kaloj një javë dhe u së regullu çdo gjë, unë gjeja mundësin të vija prapë se kam ardhë dhe më herët. Nuk është problem, kjo distanca në ka forcu shumë, sepse kur jemi largë, e ndjejmë ngesë njëri tjetërit edhe kur ta komi, kemi që a diskutojmë, kemi që a pa. Kër je për ditë që ishim gjatë kohës në emision, kemi qenë për ditë bashkë, ka pas dhe debate, konflikte, jo t'i këshu, jo t'i këshu, për që t'ashtë jemi më mirë, se që kër ishim 24 orë bashkë. El? Problemët do më thani kemi pas në fillim të emisionit, e lëtani që i kënë gjithë natës, edhe nuk suka ndishka e madhe se prap vike edhe që t'esh një afo se mas shumë të një afo adin ka me të larkë meje, e disha që ka marë prap. U bëjsh a kanë je nervos, okej, se më kanë vjetë ato fjallë të tua në mëndë kërë mi ka thonë të shpia. Ki metalin që u kam të mërë. Në social part. Prapë se prapë. Në social part. I kena kalua, vetin, së kanë shumë problem. Sa të shka e thomë unë privatë dhe në vesh, jenë pak humor, pak teaser, një ngucë. Okej, kush ka pyetje tjetër? Dhe ishta me ditë njënë, një moment a u konë, cili ka thonë pi mallit, dashnisë që se, dashninë qasë mallit që e kam pi njënë tjetër, se mallit që se në ofër njënë tjetërit, cili ka thonë njënët ose hajde ose që po vijun e për ty, ose hajde se s'pëmën me najtë pa ty. E këmë ditë. Kër isha atje? E këmë ditë. Përdora,
përdora si arsye, s'po disha si më ardhë, në fakt mori malli dhe përdora një arsye si pa lidhje ishte puna dhëmbëve, protezave të dhëmbëve, thash duhet me ikse s'bën, thash me bë protezat e dhëmbëve. Unë ndashta se kom shpresë, se e majnë vete se nëse i thonë ka marrë malli ose diçka e vesh edhe këtë në sikletë edhe u kanë larkë, kështu që i kom thonë sa dush rëj, kur dush këthe, unë e prapë se prapë kam me kanë këtu me të pritë. Okej, pyetje tjetër dikush? Po, Samet? Po, ju uroj me sa ordin, mas pori, dishta me vetë që nëse ju kishë orë mundësia, kishë bojë dë nej reality show së ku kërë që me kriju qifte, që shini e kriju ju këto, edhe a me ndëni ma frekë më bon prend? Unë e reality show, unë e mendoj dhe e kam mend një gjithë kohës, bile që kujnë e valonit në darkë, i thëmë kalin të kjo ide për këte show me bo. Po, kjo ka kohë, sepse kemi projekte tjera para, përse më bo prind, duhet më martu i erë. Unë nuk jam fanë si madhi me më bo prind më shtere shumë, këptonë? Unë kam akoma, jam vetëm 27 vjeqë, unë e planifikoj vetën prind nga moshe 35, ma herët nuk e mendoj do të. A, nuk të vetë atë. Okej. Okay. Okej. Okay. Njëtë e kena. Njëtë përgjigjet. Kisha deshtë me kërgu nga një këshilë për këtyre dyve. Se si me lonë, dashni... Shiko, këshila ime për ty është... Se me dalë qift, se shumë po belqenë si ide dhe kisha deshtë, se për këtë arsua më morë. Unë kam një këshilë për ty, Kur erdhi ina të shimë rapëm, tha a ka ardha dorë, direkt. Shë gjënë shafë që ina ka një përqim për ty, unë të them vetë të më fokusohë të ina, lufto për atë që të ndjenë zemra. Kuptonë, si që unë këshu e kam bo, këshu e kam nisë. Zdo më thonë të ina, të qaja që e ndjenë. Po, marë shembul me që këtoj të duja... Më shluj. Të unë e di që ka përqim për inën. A ki? Dhe më thonë, lufto dërë në fund për atë që ka ti donë, jo që ka për tjerët. Valan, unë për shemëll me ndoj që nëse kjo e pëlqen një nën vajzë, me luftu për ata, jo me darë me një tjetër për shemëll për me bërë gjeloze, se Eltonin fillim kër u kanë, ka darë me vajzë të tjera për me më bërë gjeloze mu, dhe ato momentet do me thonë kër ka bërë takime mu, ka njësë me më largu për e vetës, për që u kalëzu i shpejt, ardhë prapë më rike në stop me mu dhe ma fitoj prapë zemë. Në janë nëse ki bërë takime dhe ti. Po, kër bërë takime punë, nëse kër bërë që i ka bërë kjo, do me thonë, kër i ka bërë shprina ati. E unë jam ka në detyrume për me zxatë i djallë, se jam ka në ullët atyë dhe kërë mbike për me zxatë i ka u deshtë me thonë ata ose ata. Dhe me thonë tash, mas ju kry, në kalëzën e, këni bune her takimet për i natë një tjetërit? A vëdhe tash u kry, tash, i një dalë qefë? Unë e zbaj sa në për i natë i valan, se këmë pa kur. Po dhe me thonë takimet me djemë tjerë, kërë i këmë bo ndërkohaj, i këmë bo për i natë tia, po veç pëse një du dikon me zgjedhë? Jo, se këmë bo për i natë, po dash me zgjedhë dika. Okej. Pytje, po Angelo? Desha të pysa tash që na shikoni si publik. Çfarë mendimi keni për ne? Edhe kush nga ju për shumë mbron ose debatoni me njëri tjetrin për ne, për sjelljet tona. Keni ato pëlqimet e juaja, u dhan ose debatet që mund të kalojnë po. Unë debatoj me Lamën një herë për punën e këto 2-3 javë për Krinë edhe për Ronën, se një herë për shembull një emision pajtohem me Krinë, një emision pajtohem me Ronën, nuk i ndaj. Është sepse vahet nga debati që bëjnë, kupton? Kurse nga djem kesh pse është gjithçka real, s'mundesh më përcaktu ide doket këtu më thën. Nga djem ju dini, kam ka të fundë kam pas misin më shumë me mërgimi, për është mërgimi që më ka ftof më shumë të sjellje që përbon me vajzat, nuk më duket e drejt farë, është lejtar që me sa shofun vajzat janë dërzuë dhe gjithë djemë tjerë për rinë, edhe ju duhet luftoni fakt për gocat, sepse e shifni që gocat unë mërgimi dhe ju për ishni dorë gjithë. Kuptonë? Të që është fundi dhe nuk keni më ka për të mendu. Një vajzë pëlqeni ju këtu, se zbonë, dikush nga ju. Unë se kuptoj pëse nuk qoni, për shumë ose dore jam për ty, du të dalë me ty, pëse nëse së dëmë vajzë është tjetër punë. Me abo me dje më shumë. Sajre këna pa emisionin në Karagjët marrë me pa bashkë me Eltonin. Se di që me thonë. Ti për shumë allë ma i kishtë trunin vesh kur që është prej Karikos në stëpë, gjitho emision të me thonë. Gjitho emision këtu, vajzat së kohën s'kam pas debate, por djemë të s'kam komend. Dikush tjetër? Ma qiti Sameti nërmen me që e tha, a dëni me kriju diçka për të mi, pa dorë së më dhe fejes, ta më u lidha në fejesën
martese. A do një me na bonaj surpriz, qësh na kene bonaj mision se nuk ka publik që si u dan juve, se jeni kon shambull edhe besaj që i kene me kon... Jo, me gjithë knaqësi, pse jo? Ka qenë qen pëshefci, po po ju zbuloj surprizat. Okay. E kom premtu publikisht që qëfë se këta dy bojnë qift edhe martohen, darsme në do t'ju paguj unë. Edhe ndërko planet për mu martu këta i kanë, po që shumë ka kalzu kjo dhe kanë vendosë, darsme në të da bojnë vishme për në të vetë me 4 vetë, kështu që qëta dhe tero të heki qafe, edhe heki dertin, 4 vetë ka thonë darsë e ma shumë jo, një ma merë pa kec, një djojnë, shumë e bo, qashtu për ka qefë, s'pë do mu hapë. A i se ka thënë. Êshtë respekt për televizionit mi amuncu këto, du të me posë respekt seriosisht se kjo është një sen shumë e mirë, Elton. Rem, jemi në përshkem drejtë Europës, ne shofim dhe botën, dhe shi mënyra më mirë për të njoftë një personë, për të pas një ditë sa më gjatë është bashkëtesa. Që martesa është vetëm një marrëveshje që është diçka që ndryshon një lidhje, kupton? Që dasma do thua. Po mentalisht nuk e kemi plan as unë as kjo se tash unë nuk duhu. Po po shumë rregull, po mas jeni një shembull për publikun e do shta me ditë pak a shumë. A keni vendos diçka? Jas, momentalisht jo. Herë, syti kanë në Evropë, herë, duhet mi kriju vetes një të mirë kushte përvojë në shumë sene të tja. Suksese. Dan? Po, unë e këta i këmë për cilë edhe në publikur i më kanë, edhe është i vetëmi qift që unë e këmë besu realisht në ta, që kanë me dollë 100% qift. E kam një pyetje veç për Eltonin, sa ka qenë Elton e vështirë, me bu për vejt e lamën. Oh. Këta nëse Diana kënë djek nga emisioni parë, po unë kam pas luftë, këptanë? Realisht kam qeni vetëmi në fillim se kjo është emision dashurie, nuk mund të themu pëse ti pëlqeva të djalin. Që ka qenë dhe mërgimin mes, tonë kam kalu shumë sfida që se kej den, po në fund, unë fitova me lojt pastër, kuptonë? Di edhe unë përdore një mënyrë tjetër që t'luje me gjithë vajzat, të pas nuk është as etika, as e moralshme, që t'bosh, përfitosh nga situatët. Kam su emisione që s'duhet me bua si gjona. Nuk e ka pas fështirë me në zonë. E ka pas pështirë me majtë, se kërë deklerë unë që janë qeftë, mas një u konzarë, dhe i të bindën dhe tjera. Unë u deklerova që emision të parë, usa jam ullë në të karikë, dhe shka marrë për elhamën edhe kallë. Që me së që jam për i publiku të këmë pas shumë të fështira, bedem, për që ta? A pështë që që jeta? Ti publik, tash kjo publik i joti. Me së martofsh, se del në publik fill. Që kjo e mija të qenit beqarë, jeni emision, si të martohesh, publik. Kjo? Po. E para është akoma që unë jam vajzë që doni mësë shumët? Oke, e para doa të pysë Eltonin që është diçka që pëlqen shumë të Elhamja dhe diçka që nuk e pëlqen, e një të pyetje dhe për Elhamen. Që të bezdi, sa po që nuk... Jo, më më përqen... Që të duhet të ndryshon, të ose nuk e... Elhame më përqen korekësia edhe dashuria që jep, edhe sjellje. Ka sjellje reali shumë mirë, unë edhe kur bërtas në herë, kur nuk mundohet nuk këthy. Po që farë të këthy? Po, qka që nuk përqen... Ska më diska. Me në gjupë shumë me në gjëzë. Jo, jo, jo. Shumë në gjëzë. E kemi regullu? Shumë mirë. Qëmë në është të është para këti? Qëka së më pëlqen të Elhamja, këtu të është të dashë më thonë, qëka së më pëlqen të Elhamja është që zgudzoj me kalëzu qëka së më pëlqen të Elhamja. Me pas me gudzu edhe që ata. Qëka të pëlqen, qëka së pëlqen të Eltoni, po thëtë këja? Që së më pëlqen të Eltoni që ka qef mu përsi shumë që t'ka. Se të shka tjetër s'ka. A, që të një e ka Elhami, a jesë nëjnë, krap, krap. A, qëtë ty keqë, a qëtë keqë, jesë nëjnë. Korrekt. Së nëjnë, e i buë. Që më pëlqen Valon, silat mira është në tip shumë i mirë, edhe në ashtë ta kur jam ka një nervoz, kjo më nëtë me qëtësu situatën. Kur i thamë të shka e bënë, nuk prej ta dinë, bjë thamë të jërë, karjerë ka raste që gjotë edhe gjusë natës, shkonë e blendë të shka kur Super, valoj. Më ishme Andresh ti, më si s'ta prish? Më nau. Ti? Po, Eltan,
Qështë është jeta jote për shumë single, tash një lidhje, ta mënë? Jeta i me single... Pyqet mi ajni të bo? Jeta i me single... Jeta i me single, si ka qenë, se s'është mo single. Po dhe? Qështë qenë dje, single të pëtani. Jeta i me single ka qenë, ta them, shumë pak në gjuhë. Më shkojnë shpi njerë një avë, këptanës. Se isha... Se tani po shko më shumë? Dhe të ashtë në shpi për rikë për natë, më jo, për tre dita për rikë, pa, pra, pa, për shpi është, dhe jo, dhe më thonë... Të ashtë jetë jetë a single dhe jetë në mardhani, është shumë dryshe. Nuk mund të vizësh. Nuk mund sepse nuk godzon, apo sepse ja, nuk donë? Ja, është për respekt, ajo sepse... është për respekt, okej. Okay. Atë mungon? Ja. Jo, se jo. Ka mardhë me një moshës... Po plakëm jo vëllën, dhe po, po, ha, ku ka të plakë, ku bo? Tu ka rritë mjekra, pa. Elhame, sa përqen, ose sa gjelozi ki pas, parë se bja njësë lidhjen me Eltonin, dhe sa ki ishtash? Valla, në fillim, kur i ka po takimin, më ka flasë zemra, po që... se, mi bajke për i natë, më vike shumë i natë, por qëta është sa që gjelozoj? Qëtesh është ish lirë me bërë që adonë se e kom fituat besimin. E ki fitu besimin, e ka bo me punë të mira vetë. Për që i një dalë për emisionit, qëra ja ki bo blokë? Shpejt? Dyherë. Dyherë, e. Tharë se bëthu asë njerë për jere, di unë? Dyherë. Pse? Njerë kërë i këthonë për njësë nga për Zvicër këna e të pështinë që s'ki mujtë, ato a di unë, e? Ta ka bo blokë. Edhe e në tjetër s'piti i kur, është e në tjetër? S'pë do më kalëzu. Okej. Okay. Kësoja dyherë blokë. Ron? Ndi shamë ja baj pyti Eltonit edhe Elhames. Qështë e kini pa lidhje në juvë, dhe më thanë, lumë të rinë në juvë, a në emision, ma shumë, jeni ka ma të lumë të rrëta shë jeni dalë qëtë, dhe më thanë. Edhe kjo pyti e mje? Jeta vërtet realisht fillon jashtë emisionit. Sepse jashtë emisionit nuk e... As Valonin që t'je pëshila, as Sanxhelën, as ty për marshembul. Se jashtë është sfida vërtet. Që të përbalë me shumë njerës, me shumë, a kupton, që që... Qiko? Mese jashtë. Ka që është më vështirë, por është më bugur. Sëpse ke lirin të atë, ke gjitha, që adonë. Pajtu është? Unë e mendoj Valon, se okej, okay, nështë a jashtë është ma mirë, se i ke kalu kërësanët, po kur e në ka në emision në Karama, mirë se gjashtë mu i ke në dhejtë bashkë, ka din pa më da iqë. E që tash për shkona në e këne dërsa po vjen. Po ma interesant është Malti... tash se nuk keni këshiltarë për unë, është edhe svida t'i kaloni vetë. Jo, ka dikush tash... diçka për fund, apo ju keni diçka për me thonë? Në dishta mi u fanë diçka, se për një me janë kanë dytë qeftat mirë edhe i pranoj këshilla që mi ka dhënë gjithë Eltoni edhe e falenderoj shumë, do më thonë. Taman u bo si vlojë, me si si, po di asysh me falenderu se është një tip që dëtë në kanë e gjithë mod. Se dëtë gjithë mod më kanë e të ofër, edhe pse nuk jenë tash në emision Eltoni, Elhamja, dëtë apetë më shunë, më dhënë këshilla, më folin, edhe prapë ju thamë që shumë falim djerët. Qka keni me thonë për fund? Unë me ndoj që për fund... Respektoni vajzat, se shofë që ka djemë që këtu silën keqë, respektojnë në fund, sepse baroj emisioni dhe mundohëni të boni për vetë të treje që janë e ty, ose të pak të njërë, një nga djemë të bëjë njërë nga vajzat, që kam diçka speciale se. Unë e për fund, Valon, mendoj që adoro me inën kërë medalë qift. Mendoj? E mendoj dhe dhumë për janë ashtë Elhame, sa thotë. Okej. E pash diqysh edhe Ina kur ardhë dhe Adoro, ku është Ina i ku është Adoro, edhe kisha dash një falenderu ty Antigonën edhe Dashin, se me Dashin ka njerë janë azonë, për se kena pas me të keqë. Antigona më ka mbrojt mu shumë, do më thonë, edhe ku marrë të fjallë të Antigonës. Ki arrë të fjallë të Antigonës? Normal që edhe të fjallë të tua, sa ti më ke folë gjithë mamë për të mirë, shu që ju falenderoj shumë. Kini pas qef me më pat lumëtur edhe ma thajt jadit edhe në kafë, jam shumë e lumëtur për ty. Edhe sot jam shumë mirë me Eltonin e lumëtur edhe na tukalu shumë mirë. Ne pandami. me një shpeng të kamerës bukur, do të aprofundojmë sonte duke përfundu të një puthjen mes shiftit.
si një simboli dashurisë, i fjalëve të mira, i energjisë mirë që do ta përçojmë tek ju. Kaq ke përsonte natën e mirë.